Tesës këtë vit jeni ndalur tek një tematik disi ndoshta më e veçantë apo jo, mitet e komunizmit. Çfarë përmban në thelb? Kemi në çdo vit në fakt ditët e kujtesës është edicioni i 7. Pra viti 7 që organizohet nga viti 2016 dhe është eventi më i madh në fushën e kujtesës. Për këtë dua të them, pra një sër aktivitetesh të cilat kanë në qendër edhe kujtesën, edhe ceremoninë për kujtimore, por edhe aktivitete të tjera, ekspozita, ndërgjegjësim për pasojat e diktaturës, pra gjithmonë i përmbledhim, dhe vit për vit ne bashkë me partnerin tonë se pa atë është e pamundur të bëhet, që është Fondacioni Konrad Adenauer, vit për vit zgjidhim një moto. Moto e këtij viti ishte mitet komuniste që ende, pra mitet gjatë komunizmit, se e kemi thjeshtuar, që ende vazhdojnë që të mbjetojnë në një farë mënyre dhe të qarkullojnë në rrjetet sociale ose gjithandej, dhe të ndikojnë në një farë forme. Por të ndikojnë për të mbajtur gjallë një lloj nostalgjie për të shkuarën, sepse secili i qaset të shkuarës në mënyrën e vet. Një me qasje më kritike, një tjetër me qasje më dashamirëse, pasi të rinë në të shkuarën kanë qenë të rinë. Pra, kushdo ka qenë i ri në moshë dhe jeta sa doj vështirë të ketë, që në ka dhe momente të bukura. Për shembull, mitet të ndryshme siç ka qenë emancipimi gruas, arsimi më i mirë, ushqimi më i mirë, ka pasur siguri, ka pasur rend, ndonë të gjitha këto janë mite që ne vazhdimisht i dëgjojmë. Unë i dëgjoj nga studentët e mi që thonë atëherë shkolla ka qenë më mirë, dhe i them po ti ke qenë që në shkollë, se unë kam qenë. Dhe mund të ta them unë se kush janë problematikat e kohës, po ti nuk mund t'i dish. Jo, i di nga prindërit, nga gjyshrit, pra këto janë informacionet që kalojnë brez pas brezi dhe ne thamë do ta bëjmë këtë moto të këtij viti, do ta nisim, do kemi nesër po them një konferencë shkencore që do të merret me këtë nga ana shkencore, pastaj ekspozita, siç është ekspozita për mitin e gruas e emancipuar. A ishte me të vërtet gruaja e emancipuar, gruaja që punonte me tre turne, për çfarë, apo ishte thjesht përdorej si forcë pune, pasi i duhet natyrisht edhe regjimit për ta vendosur aty, si dhe një sër të tjerash. Po tani unë ftoj të gjithë ata që kanë interes të vinë të ndjekin si konferencën nesër, që kemi një qasje më shkencore edhe ekspozitën dhe pastaj ta shohin. Tani merreni me mend se si mund të ketë qenë në të gjitha vendet postkomuniste ose në të gjitha vendet që kanë pasur një diktaturë komuniste, roli gruas kur flasim për atë, ka qenë është i mbivlerësuar, kur ne themi që gruaja ka qenë emancipuar. Ka qenë, ne shohim në sa, shohim jo vetëm po them pozicionet në poste drejtuese, por me të vërtetë çfarë është bërë për gruan atëre. Se ja mund të jesh grua, mund të ketë qenë në byron politike, mund të ketë pasur gra ose në për institucione të tjera, po çfarë është bërë për gruan? Cilat janë politikat që janë bërë për gratë? Dhe për këtë ju ftoj që gjithve që ta ndiqni, sot ne nisim në orën 4:30 në sot pasdite në sheshin Skënderbej me një performancë artistike nga një grup të rinj, gjithmonë fokusi jon, sikurse ju e dini, i është rinia, ndërgjegjësimi i rinisë dhe i brezit të ri që të mos harrohet e shkuara dhe si të mësohet nga e shkuara në mënyrë që të mos përsëriten këto gjëra. Nesër dhe ata të mos i përjetojnë ato gjëra që po them brezi im dhe të tjerë breza para me kanë përjetuar, kështu do të jetë një performancë artistike me titull Rënja e miteve, ku në parim është edhe rënja, ata do të në mënyrë simbolike me akrobaci, në lartësi, në shumë lartësi të lartë, do të përpiqen të japin rënien e statujës së diktatorit Hoxha, që pas ca ditësh është edhe 30 vjetori i rrëzimit të tij, po në sheshin Skënderbeu, ndaj dhe i kemi zgjedhur. Kështu që do të jetë interesante edhe për të rinjt, që i qasemi gjithmonë hyrja e ditëve të kujtesës ka një lloj, pra përpiqemi të tërheqim të rinjt në një formë apo në një tjetër dhe pastaj janë të ftuar gjithë qytetarët të përndjekur politik, por edhe të tjerë, të gjithë ata që mendojnë që ne nuk mund të ecim përpara dhe s'mund të ketë një integrim të vërtetë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që është një komunitet vlerash mbi të gjitha, pa u ballafaquar me të shkuar. Ju me shpërndarjen e informacionit të detajuar në ditët e kujtesës synoni të ndërgjegjësoni shoqërinë shqiptare, kryesisht të rinj, siç edhe ju e përmendët. Po jo vetëm kaq, ju në diënin time keni përgatitur edhe një peticion apo jo, të cilin do ta depozitoni më pas në Kuvendin e Shqipërisë. Pse ky peticion, çfarë përmban? Firmat e kujt kërkoni të merrni për çfarë? Po, shumë faleminderit për që e sollët në kujtesë. Në fakt është risia e këtij viti, përveç një sër aktivitetesh, risia e këtij viti është një peticion i munguar, një iniciativë e munguar
për në cilën ne i kërkojmë, pra si përfaqësues të shoqërisë, do shohim pasaj se sa mira firma do mbledhim, i kërkojmë, po themi kuvendit të Shqipërisë, miratimin, pra le ta themi hartimin, miratimin dhe zbatimin e një kuadri ligjor, që mbështetet e pikat e peticionit ton, dhe mbi të gjitha tek ajo preambula shpjeguese, te pjesa shpjeguese pse na duhet ky, po themi ky peticion dhe këto kërkesa, është vendosur në të tjera janë rikujtuar, i rikujtojmë edhe njëherë ligjvendësit për gjitha rezolutat që ata vet kanë miratuar. Nga janë shumë, po themi rezolutat të Bashkimit Evropian, të Këshillit të Evropës, por edhe rezolutat tona shqiptare që i kemi bërë për dënimin e krimeve të komunizmit, të klerit, pra ato krime që kemi bërë ndaj klerit në Shqipëri, këto i kemi aty. Janë rezolutat të miratuara, puna është e zbatimi. Asnjëherë nuk implementohen. Po, puna është e zbatimi dhe çfarë kemi marrë përsipër kur rezolutat janë miratuar në kuvendin e Shqipërisë, ka pasur pikë shoqëruese, kanë pasur tekste shoqëruese me masa shoqëruese se si ato do të vijnë në jetë. Dhe këtu e kanë fjalën për kurikulat, të gjitha janë të rezolutat tona. Pra, që duhen ripar kurikulat shkollore, në mënyrë që brezi të jetë më i informuar. Ne na duhet një brez më i informuar për atë që ka ndodhur në diktaturë, një brez që reflekton për atë që ka ndodhur. Tjetër çfarë kemi pasur? Kemi pasur që nuk është informuar brezi i ri sidomos. Është një brez i cili nuk i jepet informacioni i duhur, derisa arrin në një moshë caktuar dhe pastaj secili, domosë secili prej nesh pastaj kur ikën nga shkolla, pra nga shkolla fillore dhe nga gjimnazi, pastaj dikur ka edhe mundësinë lëviz më lirshëm në internet dhe mundet që ti marr informacionet në mjetet të tjera, por shkolla, dhe po flasë dhe për shkollat publike, dhe shkolla në përgjithsi, ka për detyr që të mësoj të rinjve historinë e Shqipërisë, po flasë në përgjithsi, të vendosi historinë e Shqipërisë në fokus, dhe pjesë e historisë e Shqipërisë është edhe diktatura, janë 45 vite, dhe më thoni, jam kurioze të di, sa mendoni ju, sa faqe ka për 45 vite diktaturë, nga klasë e parë deri në klasën e 12. Të shfletuar të fëmijëve të mi, për 45 vite diktaturë. Nuk kam gjetur. Okej, nuk po themi që nuk ka fare, nuk kam gjetur për 45 vite. Janë shumë pak faqe libri, pikërisht, të cilat për fat të keq vendosen ndonjëherë në fund të semestrave, kur të parit, të dytit, kur është shumë ftohtë ose shumë nxehtë, që lihen. Janë ato orat e fundit të mësimit kur gjithë kanë ne të pushimet ose të dimrit ose të verës. Nuk nxehet sa duhet, pastaj. Dhe nuk nxehet sa duhet dhe mbi të gjitha një gjë që është, po themi, dramatike në vitet e fundit, që shoqëria shqiptare nuk e di, por unë e ndjej nga takimet që kanë pasur me mësues dhe në shkolla, ne kemi bërë një anketë me mësuesit e historisë përpara 2 vjetësh. Ajo që kam vënë re dhe që se kam ditur ishte që lëndë historisë është me zgjedhje. Lëndë historisë është me zgjedhje në gjimnaz dhe normalisht e zgjedhjen atë ne kemi marr pjesë në shkolla, në orë mësimore, ku ka po themi as 10 nxënës që e zgjedhin ose edhe më pak në fshatra dhe qyteza të vogla, nuk po flas tani për Tiranën. Pjesa më elitare që i quajnë ata, pra ata studentë që kanë notat më të mira, zgjedhin një drejtim tjetër që është po them drejtimi i shkencave të natyrës dhe historia ka ngelur në mëshirë të fatit. Unë do thosha që kjo gjë duhet të reflektuar. Pra ne bëjmë aty propozime për ngritjen e një komisioni me ekspertë duhur e kështu me radhë, se nuk dua që t'i them gjitha pikat, po kjo ishte për kurikulën, e njëta gjë nëse ne do të futemi tek rishikimi i emrave të rrugëve, të institucioneve, të shoqatave, të shkollave. Emrat e tyre ka ardhur koha që ne me të vërtet t'u japim, t'u ofrojmë të rinjve dhe shoqërisë shqiptare në emërtimet e rrugëve, pra të hapësirës publike dhe të institucioneve të vendosin personalitete. Personalitete të cilat janë burim frymësimi për brezin e ri dhe për të ardhmen, që të kenë bërë diçka që i frymëzon, që na frymëzon ne dhe i frymëzon edhe të rinjtë për të ardhmen. A është ky rasti? A ka nevojë për rishikime, po themi emrat e rrugëve? Po ka. Dhe unë e them gjithmonë IDMC-ja që unë drejtoj, adresa kur e shkruajmë atë adresën, rruga Bardhok Biba, është në qendër të Tiranës, okay, por me emrin Bardhok Biba, shumë veta lidhin një hero, pasi ka qenë shpallur hero i popullit, nga regjimi i kaluar, një pjesë tjetër e persona që janë prekur, po themi drejt për drejt për ti, e quajnë atë, i vendosin një etiketim tjetër. Pra thonë që ai ka qenë autor i zhdukjes, ose i masakrimit, ose i vrasjes, së dhjetra e dhjetra mirëditorve. Kush është e vërteta? Unë nuk e di, historianët duhet flasin për këtë.
Ne duhet pra që të merremi seriozisht me këto tema. Kush ka qenë Myslim Shyri? E dim ne kush ka qenë Myslim Shyri? E dim ne historinë e këtij personi për shembull? Është në rrugët më të rëndësishme të Tiranës, do të po qëndroj këtu në Tiranë. Kush ka qenë Sabahudin Gabrani? E din zonësi se kush ka qenë? Historinë reale po flas. Pra, ka ardhur koha që ne t'i shohim këto në mënyrë shumë të ftohtë dhe objektive, pa u bërë partizan i njërës teori apo i tjetrës, por të marrim faktet historike dhe t'i shohim. Dhe kjo është kjo forma e dekomunisizimit, ndaj dhe peticioni quhet një peticion për dekomunisizim dhe drejtësi, e cila të na bëj pra një shoqëri që flet pa mbledh, por në mënyrë racionale dhe objektive për të shkuarën, pasi nuk mundet më ka ardhur koha që me mitet të gënjeshtërta, të rreme, nuk mund të vazhdojmë. Pasi me mitet e vjetra të rreme, atyre umbi vendosen vazhdimisht mitet të reja të rreme që ne krijojmë gjatë këtyre, po them që kemi krijuar gjatë këtyre 30 viteve. E njëjta gjë më thosha pasaj për gjithë problematikat që kemi në vendet e vuajtjes, ish kampet e punës, burgjet, nuk kemi në asnjë prej tyre, nuk kemi një muze të ngritur. Kështu që ne e çojmë zërin për muzealizim, për ngritjen e një memoriali qendror. S'kemi një muze të posaçëm për diktaturën e kështu me radhë. Këto ishin vetëm 3 pikat, peticionit 3 tjerat, s'po i them. Këto ishin afërsisht 3 pika, afërsisht 3 pika. Kur do ta bëni publik këtë peticion? Sot e bëj un publike, mbështetur nga një numër i madh aktivistësh, gjerasin t'i falenderoj akoma jo me emër në ditët në vijim, pasi duam ta lëm për sot mbasdite, po aktivist të gjitha spektrave, po themi politik, mbështetës të kauzës, por edhe të përndjekur politike, edhe të rinj, secili sipas tyre mbështet pika të peticionit duke thënë po, ne mbështesim këtë peticion sepse i duhet Shqipërisë. Kan kaluar 30 vite. Duhet të bëjmë një ndarje me të shkuarën, një reflektim ndaj të shkuarës, nuk mund të vazhdojmë më kështu duke i mbyllur syt për atë që ka ndodhur, pasi do të vazhdojmë ta përsërisim këtë mbyllje të syve. Pra ju do ta bëni publike sot pasdite në sheshin Skënderbej nëse nuk gabohem, atje pastaj do të përpiqeni të mblidhni firmat. Absolut. Sot fillon sot fillon procesi i firmosjes, sa do të zgjasë ky proces. Nuk e kemi përcaktuar tani se sa do të doën se sa do të zgjasë procesi. Unë do doja që të mos ishte mos ta lëm këtë ta shtym, po themi pafundësisht, por në një moment të dytë do ta bëjmë me dije duke parë edhe mënyrën e menaxhimit, ka bëjmë me menaxhimin. Unë ne nuk jemi një institut modest dhe kemi shumë mbështetës. Okej, po nuk jemi kryeministri i Shqipërisë që me zarf, me taksa tona normalisht, okej, u dërgon secilit në shtëpi një zarf, që do doja edhe unë, edhe pret përgjigje nga ta, do doja edhe unë ta bëja, por nuk mundem do ta bëj që në secilën shtëpi, po them të aqoj peticionin dhe mbase të shkonin pasaj dhe t'i mblidhin. Pra unë nuk e kam këtë lloj po them makinerie mbështetëse, kështu që në varësi të saj se si ne do të ecim, se si do t'i mbledhin firmat në gjithë Shqipërinë, do ta kemi këtë. Por unë them që do të jetë, pra shpresoj shumë që të jetë për një kohë të shkurtër, absolutisht jo, nuk e shoh si një gjë të gjatë, pasi ne gjaj që tani jemi duke menduar për secilën nga pikat e peticionit, si do të ishte ajo, pra i shoh atë si një projekt ligj më vetë, pra për gjithë këtë i shoh se si ne atë do ta përkthejmë në ligje. Një problematik është që mbase është e rëndësishme dhe për gjithë qytetarët shqiptar është që peticioni në Shqipërinë nuk kemi ligj të dedikuar për peticionet. Jemi në shekullin 21. Gjithçka bëhet online, por mira veta që unë jam e sigur që do të afirmosin online diaspora, dhe shumë të tjerë që janë të interesuar për këtë kaus, që tani që na i kërkojnë, lutem, shpalni linkun, firmat e atyre nuk njihen në kuvendin e Shqipërisë. Pra, sepse nuk e firmos dot, pra kuvendi jon, po themi në bazë të rregullore së kuvendit dhe po themi nenin që kemi në kushtetut, ne na lejohet peticioni, por duhet firma, duhet ID-ja, duhet po themi kartë e identitetit, duhet po themi adresa se ku je, dhe kur i plotëson format online, nuk janë të gjitha këto të dhëna, pasi në vendet të tjera bashkimit evropian kjo nuk kërkohet. Aty kërkohet adresa, të gjithë janë të regjistruar, janë shtetas dhe merret secili dhe verifikohet. Dakor, po mund të adaptoni ju që të ngarkohen për shembull në sistem
Edhe këto, edhe këto, edhe ideas. Mund ta bëjmë, po nuk njife duhet të jenë ata që firmosin. Megjithatë, kjo nuk ja ul vlerën peticionit, pasi është një grup i madh presioni, sa më shumë veta dhe unë u bëj thirrje gjithë pasi ta njohin peticionin, nëse duan të mbështesin e gjithë dhe të mbështesin veten e tyre, pasi sot na mbështesin ne me këtë kaos, nesër do t'i mbështesim ne ata me një kaos tjetër. Ne po hapim një rubrikë të re, ta themi, e kemi parë me Vjosën, po them ka qenë peticion për Vjosën, janë gati 50.000 firma që janë mbledhur për atë dhe janë shumë, dhe kjo i detyroi patjetër edhe qeverinë që ta stoponte procesin që kishte nisur. Pra zëri qytetarëve duhet që të dëgjohet, kauzat le të jenë të larmishme nga më të gjithë. Sot kam unë këtë kauzë me grupin tonë. Nesër do të jenë kauza të tjera dhe ne duhet të bëjmë edhe presion, po them kuvendit të Shqipërisë që ta shoj sa më shpejt punën se si do operohet me peticionet online. Pasi një pjesë e madhe shqiptarëve, ne duam që ata të na votojnë në zgjedhje, por kur ata na mbështesin me peticione, nuk quhet. Pra, janë ca gjëra që duke parë, duke bërë, dhe ndaj nuk e përcaktoj dot, po themi një kohë të sakt tani. E kuptoj, pra nuk, sa kjo do t'ishte pytja e radhës, kur e keni parashikuar të dorëzoni në kuvendin e Shqipërisë? Në fund të ditëve, pra ditët e kujtesës janë deri në fund muajit shkurt, okay. Pra siç i bëjmë gjithmonë, dhe në fund të asaj ne do të kemi një pamje të përgjithshme, se si ka qenë, dhe mbas aty mund ta themi që okej, deri tani kemi mbledhur kaq firma, sido që të jenë, dhe edhe sikur 500 firma të mblidhen, që unë nuk e besoj, se besoj që ka shumë njerëz të interesuar për këtë. Unë kam takuar me 10 njerëz të ditë që kanë ardhur në zyrë kur vinin potem për të më takuar mua, patjetër e lexonin aty peticionin, por dhe thoshin, "Okej, s'ka rëndësi. Unë mund të jemi majt me bindje, por jam dakord me gjitha pikat e peticionit, ë." Dhe jam shumë e ndërgjegjshme për këtë që do kemi shumë mbështetje për këtë, por sado mbështetje të kemi, kjo nuk do kaloj pa lënë. Pra ne do shkojmë me grupin e interesit që përfaqësojmë, të përndjekur politik të rinj, aktivistë të shoqërisë civile, do të shkojmë në parlament, do të shkojmë në kuvend, te komisioni ligjeve ose ku të na caktojnë dhe do flasim dhe do ta kërkojmë këtë kuadër të ri ligjor dhe do shpresojmë që aty të gjejmë edhe mbështetjen e deputetëve të kuvendit që ne i kemi zgjedhur që të gjithë dhe i mbajmë taksat tona që ata të na përgjigjen për po të hartimin, miratimin dhe zbatimin e një kuadri të tillë ligjor që do shënonte pas 30 vjetësh një hap po të pozitiv për të shkëputur nga i shkuar. Ditët e kujtesës gjasin deri në fund të muajit shkurt, çfarë keni në agjendë të programuar ajsa ju mund t'ja deklaroni publikut? Po, ne kemi në gjitha rrjetet sociale në faqen e IDMC-s www.idmc.al në gjuhën shqipe angleze për gjithë kemi të gjitha aktivitetet të detajuara, është një program me 34 faqe. Ta kam sjellë ty Ola, do të ta lë aty. Duke filluar pra sot me hapjen, nesër kemi një konferencë shkencore në cilën kemi, po themi, kemi ekspert brenda dhe jashtë vendit, studiues të mirënjohur. Pastaj kemi ekspozita, shumë ekspozita. Do doja të veçoja pak si një kul me ekspozitën e datës 21 pasdite në ish vilën e diktatorit te vila 31 në blok me titull Fytyrat e diktaturës. Hajdeni, nuk do shkënjeni, breziri dhe gjithë të tjerët, kur flasim për diktaturën, flasim në mënyrë të përgjithshme, ndonjëherë flasim për viktimat, por duhet folur për përgjegjësit. Dhe ata kanë një fytyrë. Kjo do tjetë një ekspozit që shkon dhe me gjithë moton ton të hënën, pasaj vazhdon me shfaqe filmash, po themi dokumentarësh, kemi këtu Fondacionin Federal të Kujtesës, duhet ta them që ky është edicionin base më i gjerë, më i larmishëm aktivitete, nuk kemi pasur biles, nuk e kemi pas të mundur t'i fusnim gjitha në javë, vitin tjetër, siç po shoh, do ta bëjmë gjithë muajin ose do shohim, siç kemi tetorin gjerman në vjesht, këtë le ta bëjmë shkurtin ose muajin pra ditët e kujtesës t'i zgjasim aq javë sa t'jen, pasi nga gjithë Shqipëria do të kemi për herë të parë këtë vit bashki të tjera si Maliqi, Korça, Saranda, të cilat na kanë mbështetur me aktivitete me fokus rinin dhe njohjen e së shkuarës aty. Dhe të gjithë partnerët që janë në fushën e kujtesës, tu i falenderoj, Gjerasin t'i falenderoj, nuk duhet të përmend gjithë me emra, janë po themi mbi 30 institucione brenda dhe jashtë vendit, por është aktivitet, është eventi duam ne, eventi më i rëndësishëm në fushën e kujtesës ku goditet në mënyrë të përqendruar vit pas viti, hey, ne jemi këtu me këtë kauzë, kjo është kauzë e rëndësishme.
na kushtoni vëmendje, hapini dyert, e shpirtit tuaj për të pasur një kuriozitet se çfarë bëhet në këtë fushë. Dhe sidomos e them gjithmonë për ndërgjegjësimin e brezit të ri që nuk ka faj, që nuk e një të shkuar, se s'ka se nga ta njoj. Është detyra jonë e gjithve që t'i japim ati informacione dhe i pastaj vetë ta gjykoj. Edhe një pyetje të fundit teknike më së shumti, e di që po e bëjnë shumë njerëz këtë pyetje, ata që na ndjekin paktën që ne mund ta ndjekim falas një ekspozitë, një dokumentar apo shkundrejt pagesës. Po, në të gjitha aktivitetet që i DMC bën, mbasi do të ishte mirë të ishim me pagesë, pasi do mendonin që duhet vajtur mbasi për atë, por në thelb me mbështetjen e Fondacionit Poten Konrad Adenauer dhe partnerëve të tjerë janë të mundësuar, janë falas, të gjitha janë falas për çdo gjë, ne mbajmë përgjegjësi, janë gjitha kushtet aty, kanë materiale për t'i marrë me vete, pra gjithçka është aty. Pra nuk është ai problemi. Nuk është bileta poten problemi, gjeni thjesht kohën, dhe interesin që të vini, nuk janë shumë ditë, pra u bëj ftesë gjithëve dhe mbi gjitha të na mbështesin me firmosin e peticionit. Ne do kemi dhe ata që do i quajmë ambasadorët e peticionit që do ta marrin, që janë që tani do jenë sonte aty të interesuar për ta marrë me vete në shtëpitë e tyre, në qytetet e tyre dhe për ta plotësuar dhe për ta sjellë. Normalisht pastaj në kuvendin e Shqipërisë të gjitha fletët e plotësuara të peticioneve do të çekohen një për një siç bëhet për të parë, po themi identitetin e tyre për të krahasuar identitetin e tyre, por unë shpresoj në një mbështetje masive në këtë kauz dhe le të tregojmë që jemi në gjendje që të jemi racional dhe të përballemi dhe me të shkuarën tonë, se kanë kaluar 30 vite, ca gjëra mund t'i shohim pak më ftoht. Faleminderit zonja Godole dhe suksese në kauzën. Faleminderit për hapësirën dhe mbështetjen e përhershme në këtë kauz. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.